Mirë më njësë, mirë se erdhe në studio. Mirë më njësë, mirë se gjitha. Me ju drejtu si Daors apo Beta? Ne, se si artist Beta privatisht më thonjë Daors, qysh të dinë shvetën. Faleminderit shumë që e Daors së bashku me gjithë shikusit e emisionit më njësët. Shumë faleminderit për ftesë. Shumë faleminderit, edhe mirë se ju gjeta. A mundëm me të pa, me t'i pa pak edhe syt? Syt janë një pjesë personazhi. Që i ruaj për vete, a? I ruaj për vete, i ruaj për më të afërtit që i kam. Para që të shkështu edhe në klip? Në për klipe jam, po, zakonisht jam gjithë me syza, e kam si është pjesë e imazhit. E mbron kështu, e mbron syt veten nga syt e këqe? E kumnin e herë, që thëshin syt janë, është si një loj dritare e shpirtit. E vërtet është. Edhe kështu që i mbaj pak më shehtas, e ruaj pak. Së po do më nga të regu shpirtin, a? Jo të regoj, po jetë pjesë kangës. Në gjithë kangë keni një pjesë shpirtit. A, po e të regon shpirtin për mes muzikës. Da Horst, ju jetoni në Gjermani, jeni lindur atje, dhe më pëllu me të komplimentu fillimisht për gjuhën, zërbëzhe po e folë shumë bukur. Që më krasë jetës në Gjermani, shkollimit në gjuhë gjermane, me pasë dhe një gjuhë ka pasë të Shqipe. Këtu ka ndiku shumë baba, që e të shmoj me zemër, se shumë i ka kushtu rëndësi unë edhe motra, sepse kam edhe një motra kam, me mësu gjuhën, sepse na gjuhën gjermane, ashtu kështu pa e mësu s'kem qarë, se që atë jenë qerë dhe edhe në shkollë, dhe ku t'jemi, flasëm gjermane, ashtu kështu që kur t'jemi në shpi, kena posi për detyrë me full Shqip, edhe babën e kam profesor gjuhës Shqipë, kështu që mas detyrav e kapësha abetarën. S'kom pas qarën, e ise. Keni zbrej abetarës edhe ki krydhe një shkollim, shtëpik ras shkollimit në gjuhën gjermane në shkolla. Mirë shumë, bukur shumë. Sa të kanë dimu kjo edhe në krimin e kongve dhe në paracitje para publikut shqiptarë? Gjuha, sepse besoj është një vetëbesem, është më ndryshë kur e folë gjuhën më mirë, mund shkruash edhe tekste vetë. Nesëm kam dimu shumë, plus edhe ledzoj shumë Shqip edhe është muzika Shqipe që e kena ngu pej vëgjlis, është kina rritë edhe masi babaj, edhe shumë është, e kam pak si i pëlqen poezia, këtu sene, dhe i ka shkru dhe reshka, gjithë i shkru i ke, unë i ledzojsha, unë më nëjshëm i kuptu, për nëjse më vike fështirë se i vëgjel halap, tu rrit, i kuptojsha mate i për senet, edhe më dimon edhe sot, kur t'jam, ose më në edhe për shambull më dodhë, nëse unë e shkru i në reshka, edhe i tham babes, në thrasë në telefon, i tham, babab, e kum shkru, a është korekt, ose a du të me shkru tjetër qysh, më dimon pak, në përgjësi këtë familion për kramë. Buku shumë. Ju faqë këni dëgju edhe muzikë Shqipe, në dërvite, këni dëgju Sabri Fizullohen? Zabrin e këmë dëgju, e kemë legendë gjallë, normal që e kemë dëgju. S'kallon në do këtë asë një fëmi shqiptarë pa e në dëgju Zabrin. Po qëka është kjo, ta shëtë në kështu në rejtë sociale që Beta është djali Sabri Fizullohen? Kjo më do këtë ka gjemë pak më tepër si hajgaren ashta, e kanë publiku në TikTok, e kanë publiku unë si më do këtë zdi qatë ermal, vloj ermal fejzullohet, po hinë në muzikë. E ajo tani, si hajgaren, nuk e di kush e ka bëhat punë, po ajo dhe më kam di mu pak mu bëhëm ma viral, ka qenë, po nejse. Ke kontakt me familjen Fizullohu, apo jo? Ju, hiq nuk kam kontakt, asë nuk jam i, se une vetë jam i prekazit, aje nuk e di ermali i kajt është, edhe nuk kem asë familjarisht, asë të shka, vëqë që është për cjelës i pej vëgjlis, muzika e Zabri Fizullohu, edhe e të shmoj si artist, edhe e respektoj, por nuk e kam se. Mirë, e kuptu, babën e ke profesor gjuhës Shqipe, jetoni në Gjermani. Si është jeta atje për Betën? Për Betën? Njojnë gjithë si Beta, pa marë parasyshe emnin e keni Daors, edhe në Gjermani ju drejtuon Beta me mbi emër, sëpse është përshamu e kapshme, a? Po, nëse përshamu emni Daors Beta, është emnin nuk flitet letë për Gjermanin atje që jetën. Kështu që Beta shumë të e për ju ka për shtatë edhe qashtu më ka mitë edhe
Ja, soj dite, gjithë beta ju më kanë edhe do jetë beta, është ma e letë. Ma e kapshme, ma e letë. Ndërko, po ju shojmë që kove të mundi do shta jeni bërë edhe më virale, edhe publiku po ju njojnë ma tepër, por ju keni provuar edhe më herët, na i tërgët disa pri kongëve, që shke hy në botën e muzikës, që ka të ka shty? Bota e muzikës ja ka fillu, sepse na familjarisht jem të tonë, baba me poezi edhe kejkë të sene, nana kënën vet edhe familjarisht ana e nanës shumë tepër kënën. Jemi shumë familjar artistik edhe une si parashkollor ku i kum pas 6 vjeç a zdisa, qashtu për afërsisht, kum fillu mira gitarës, tani mas do vitesh pak pianos, po e kum dërprej këgja shpejt se sum pëlqej këtë tingulli i pianot. Unë pëlqen me ndëgju, po mira nuk unë pëlqen. Tani erdhën baterit, këto të panat. Me 13 vjetë që ja kum njës produksioneve me bita, kompjuter, digitale. Edhe me 16 vjetë i kum kryu këngët e para, që nuk ishin aq të mira se që shmenu isha. E kështu, me kalimin e kohës, me një zhvillim edhe një proces, dikur ka u kryukja. Kryukja që po e shojmë. Mirë, po du me ditë rrëth, kushtë ka qëndru ofër? Ke mësu vetë, apo ke shku në ndonjë shkollë, në ndonjë kurs të muzikës, në ndonjë produksion atje në Gjermani? Unë kam qenë si thmi, që ishte thash parashkollor, e kum pas mësusin për gitare, edhe për bjenë në vëqim ka në shkollë gitarës. E kom mësu, dhe i kom pasë 10 vjetë, pas taj tani me 12, a 13 vjetë ku i kom pasë, e kom ndru flamenco, gitarja flamenco, që e ka një stil të veçantë, është stil i Spanjës, edhe më përqenë përshka këtë atë... Tingull e, na? Atë tingull, edhe ka një... që që thënë këta një temperament e ka të nëzitë, o shumë t'inglëm bukur, edhe pasaj petrëm dhe t'jeqë, dhej me 18, e kom mësu flamenkon, edhe ajo ka qenë shumë pjesë rëndësishme për muzikën që e bajsët, edhe përqaj për këtë produksioneve që i bajnë studio, ato i kom mësu komplet vetë. I kom mësu vetë? O, i kom mësu vetë, ju kanë 13 vjeqarë, e kom pas dëshirë mi ba produksionet vetë, edhe janë nëshë me kompjotera. Nëjse, së dollen mirë, po fillimi është... Qashtu? Êshtë e kuptushme, fillimi është i vështirë për gjithkanë, po mirë që keni provu dhe nuk keni dorzu, keni provu vetë, keni mësu vetë dhe keni gjithë vetën të ndë. Po, po, nëjse, e kam nevoj me përmenë, sepse unë studion që kam aktualisht, që kena hapë edhe studion, është studio që e kena hapë me një rëth shoqnive, edhe gjdo kështë producent me kushtrimin shok shumë i ngushtë jemi, sot e bajmë ma profesional. A i lypë artistat, për shambull, unë i baj produksionet, kështu që punoj edhe për tjerë, nëse kam dëshirë me publiku kam. Produksioni është në Kosovë apo në Gjermani? Në Gjermani është, ofër më në hinit, janë produksionet. Nëse, nëse vjeti kush në studio, do të me ordha tjetë na. Po kështu... Ta është kemi problem, vizat, libra... Jo dhe, ja i kanë... Një nga Kosova mundi me ustu ande, që ofte dhe për me inqizu një kongë, se zakonisht ka qene kundër, ta ju keni ardhë në Kosovë. Po, e, qaj e... Apo në vande tjera, shqiptare. Po, ke bashkëpunime edhe me artist, me muzicijan të vandit Kosovës? Po, e kom pas një bashkëpunim në tjetër në Zharës, o kanë Devgja, edhe me ato kom bashkëpunu, është i vetëmi artist në Kosovë që kom punu me të, po o kanë kohen, se unë e kom ndru pej hip-hopit, në rap gjermanisht, e kom bo këtë muzikën Shqip, e kom ndru pak Zharën, sëpse dikur unë disha ma artistik me këtë stilt muzikës, edhe është i vetëmi aj që kom bashkëpunu në Kosovë, ta është e shumë që pëtë edhe armëja, në është ta dalin edhe disa bashkëpunime. Se jo, po ke provu edhe në gjuhë gjermane me këndu, ke ndo një kongë gjermanisht? Kom këndu edhe gjermanisht, po kanë matë i për rap, hip-hop, e ku pas një të kaluar pak ma të fështirë, me thanë, nuk jim kanë në të rreth ku dëshirën për indri në është ta me kanë, po kanë ndryshu dhe sene, edhe
dikur nuk e kum di veten I paqë me vetë vetën, nuk ju mm-hmm. më kanë, si më kanë I shoqnu me vetë vetën, s'po diqë me ta paqë. E qartë, po, dojmë shumë qartë. Qëka të buni me ndryshu? Me ndryshu rrethe, ndoshta, shoqërinë, me ndryshu stilin e jetës? Besoj si gjithë gabimet kur të prohen edhe mledhen edhe ndodhë një pikë ku deshton njeri, kështu me të madhe. Ka pas, u kam pikë shumë e keqe, po mos ti ma felan e, nashta ma vonë. Po u lumtojmë atë. Edhe tani, peja saj pike, tani kur qohet njerin kam, edhe im ledhë vetën, e gjon vetën apet, edhe ja falë edhe vetë vetës në I gabim, mund vazhdo në apet rejtë. Sigurisht. A është plit mjaft mirë koha nga ma e lem, na trego pak qysh është plit, feedback u njerëzve, komentet? Jam I... Unë nuk e kum pritë, unë ju marrët në Kosovë, kum pas pëshim me nejtë, e kum ditë se kom, që kom ju pëlqy njerëzve, por nuk e kum pritë aq pozitive. Edhe komentet janë, shumica komenteve, nejse, shumica e vogël që flet negativ, ajo është... është normal, është pjesë normale, edhe e qmoj edhe ato se njerëzit që nuk Nëse nuk ju pëlqen të njerëzve, e nashta ja kalzën ma tepër, ja kalzën shuk, dhe thetë qene që ka banë. Po kështu, jam shumë I knaqët në rezultatin edhe nuk e kisha pritë. Thjesht edhe ju falem dërejt të gjithve që ju, po ju pëlqen, është diçka e mrekullueshme. Bukur shumë. Po, do të ketë këngë të reja po. Nga Bejta? Je të punu? Jam Apo për momentin je të e shiu pushimin? Ja. Na, unë ju marrë në Kosovë, kana u kana e gaqme, me videoklip me tanat, po në para se me ardhë në Kosovë, i kum bo 7 kanë, edhe janë klipet të pregadit, kështu që unë e kum pas njetë në kitë javë me realizu tjetër në kanë, po masi pat aq sukses, thasht tja ola njerëzve edhe pak të shijojnë, edhe tani del edhe klipi tjetër me kongën e re. Qëfar kongë do tjetë ajo? Ajo kongë fjërët. Nëjse, më jë thamë që e kompostu edhe në TikTok është konga Alo. Alo është një bashkëpunim me Auxilion, shok shumë ngushtë, që qmoj edhe respektoj për talentin muzikës që e ka. Është kongë qështu mos marveshjet mes gruzë dhe burit që ndodhin edhe është ma tepër në house në gjandër, është shkon në house, po këndimi edhe këto terzit që I mojnë, këndim në shqiptarë që shekem si tradit, du me thonë, edhe ato gjanë aty, muni gjanë njëri apet këto elemente në atë kongë. Edhe vëqë ta përmeni se e po është parëzit, kjo kongë ka dalë se nuk këmë pos një të hiqë, po nana e ka pos dëshirë me publiku këtë kongë, se I ka pëlqy shumë. Kështu që në fund videoklipit del aty me falenderim për të nanës që më ka propozu me qitë këtë kanë edhe apëzhe, më gënë e nanën. Po, definitivisht, ato I pata mendin që nanat nuk gabojnë, po, sepse pikrish me këtë kongë, ju po që në kështu dhe keni dhezë gjitha ndej, po. Edhe po ju njojnë tashmë edhe shikuset, audienta. Ju tha që klipin e keni gjiru para prakish, para se të vinin Kosovë, po. Pra është gjiru në Gjermani? Në Gjermani është. Në Mune, dikun? Po. Si the? Në Mynea, po jo Mynea. Ah, po, ofër Mynhenit, po. Mm-hmm. Në Langësot, thirët okay. veni, mm-hmm. është gjësore për Mynhenit, aty me një shok që gjithë këmë bashkëpunu për shkak videoklipeve, edhe që ata aje din për afërsisht qysh I du senet. Bukur për dogo të vendi për ndryshë. Yeah. Pak ma ndryshë ndërshëta se këto klipe që I shojmë, zëpse ndërshëta dhe ka mundësi me u konsumu shpesh edhe vendet tona, që është natyrshme. Qëllimet janë kanë me mujtë me ngu familjarisht, mm-hmm. edhe Po, mos me pas në ndjenja, hek në kongën se... Po, nalë televizorin. Nalë televizorin se s'po bojka. E këto këm desht, këto këm desht me plëcu qëtë. Shumë mirë, kemi po atë pas intervistës në Tan Secret, klipin edhe kemi dëgju kongën. A të flasin pak për jetën personale? Jetën personale, dedikon. Dedikon. Më falë, një pyqë, qëka e në horoskop? Në horoskop? Po. Jam që gjithu I mërë këti. Në akva... Akrep? Kjo ndetit që është A, lëksin, ujor. nuk e di që është njërët se sërizisht nuk merë në me këtë. Okej, okay, shumë mirë vizdo është ta me ditë, pa ka shumë se unë merë me këto, po, me ditë që ka e, po, okay. Me intrigojnë. E apo dijet? Mirë, diçka mirë,
diçka mirë për ty. Mirë, për jetën personale, tregut këngën Alo, tregut e përshkruani pak a shumë me tekst, me muzikë edhe një marrëdhënie në mes të një çifte, problemet e tjerë e tjerë. Ku inspirohet për këto probleme, për këto marrëdhënie, për... Po nëse këtu dedikon jam problemet përditshme. Ndoket se çdo kush e ka një person ose të kaluën e vet e ka pas një person që e ka dhe shumë edhe që ndoshta nuk ka funksionu që që kemë që u para mendu në fillim ka jep shumë, ka sakrifikue shumë më falni edhe pibjen që ata besoj edhe njerëzit kanë mundësi të identifikohen me këtë temë, kështu që unë për veti, si çdo kush besoj, e ka pas një eksperiencë të keqe, dedikon edhe... Dedikon të keqe. Dedikon, po. Mos mi harru dhe të mira që mundet mi pas një marrëdhënie pa marrë për arsye që s'funksionon. A je single? Unë në këtë pikë nuk flas se nuk është pjesë përgjësi do pikat përzën se i hup vlefta kësaj figurës. Do të thotë, nuk je single. Pi bje me fjallë tjera. Kjo është, pytët, nashta jam, nashta si jam. Okej, nashta e nashta si e, shumë normalë, mës me u përgjigjë në këto pytje, po ma mërmanja që me qenë se i ri në skenë dhe jam shumë e sigur që shumë vajza dhe të shkruvnjë dhe të komendojnë edhe dojnë me ditë, nusë se bojnë e këtë pytje, di që më shojnë mu, kështë që e kom obligim për to me bo këtë pytje. është në regull, që a mu i thamë që për gjdo sukses dhe ka me rëndësi me kanë ndikon stabil njëtë. Edhe nëse je për zëmë, për shembul, që merët shumë pas vajzave që të shkruinë, ju kështu ko shumë edhe ju jep rëndësi shumë, kjo mund të hupë fokusin. Shtu që me kanë stabil ndikon, është shumë, ka shumë me rëndësi. Pas ke marë këshila, pos me kënë djuali sa brefizullahut, me eksperiencë që është në këtë përshë. Djuali sa i petës, qaja. Mirë shumë, a ke pas në do një mbrojmë muzikore, a kam fillu ofertat, bashkëpunimet edhe me artistë të vendit, sa që keni pas edhe maherët, që shu kam prit në përgjithsi edhe artistët tjerë në këtë skenën muzikore? Deri tash shumë mirë më kam pritë, kështu një bashkëponim me thonë që është fix, hala nuk egzistën, po nej se këtu unë pishë lajkat, pishë edhe kush për që përndonë edhe dina shumë mirë, kështu që është shumë pozitive. E kemi përmena Gjinsabri shumë, por a ka ndo një këngëtar tjetër që është shqiptar dhe që ju e vlerësoni e pëlqeni? Po mëre, ka shumë, është... Indëgjoj sepse nashta muzika nuk ju pëlqen të ame, po une elementet e muzikës nuk e ngoj atë gjarë që e baj une për me prodhuat muzikë që e krejoj fundit, po kongë të Sinan Vlasalio të ikon janë adin prekse. Aja albumi që kanë vujt krejt me toa? Qaj, përshem, kumë. Po jo, e ka atë nostalgjin e vetë, edhe jenë kongë këto TNT-ja, shumë kanktarë edhe... shumë kanktarë tjerë që i ndëgjoj, po kështu, kur të mpyt njeri, direkt nuk umbin me. Është një qka interesant, është një qka interesant, veç... Qështu, së po di asë... Kemi kanktarë shumë të mirë. Shumë kemi kanktarë të mirë, shumë. A dëshem kanktarë shumë të mirë. Po. Mirë, më bëdu më të fajnë ndru shumë që ke qenë studion e emisionit të mëngjesit. Shumë pa ndirë për ftesë. Nasi shumë e madhe, uroj që ta komi për sërit, uroj shumë sukses edhe shpesoj që ta ke milion kamën e hajrit, kështu me vazhdu edhe javën e mbarë, se është e hanës. Shumë, po, në me. Edhe është e hanë kështu, si zakon e shumë e fështirë për gjithë. Po. Shkusit edhe uroj që kanë me pas një të hanë e matë letë. Shumë pa ndirë dhe juve për ftesën, jenë shumë mirë edhe të uroj gjithëve tanë të mirë atë qalë.